Të dashur nxënës, mirë se keni ardhur në lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Sot do të flasim për poetin më të madh të romantizmit shqiptar, Naim Frashrin. Sigurisht të dashur nxënës që nuk ka fëmijë që nuk e ka dëgjuar emrin e tij, emrin e poetit bilbilit të poezisë shqiptare. Është quajtur më të drejtë autori më i madh i romantizmit shqiptar, sepse me poemat e tij, me veprat e tij e riktheu shpirtin shqiptar në kujtesën kohore. Sigurisht për më tepër do të flasim në vim. Dëgjim të këndshëm. E po të dashur nxënës, siç u paralajmërova edhe në fillim, sot do të flasim për poetin më të madh shqiptar të rilindjes kombëtare shqiptare, Naim Frashërin, bilbilin e poezisë shqipe, atë i cili e riktheu shpirtin shqiptar drejt kujtesës së gjuhës, kulturës dhe etnonimit arbëror. Është ky poeti së bashku me vllahun e tij Sami Frashin, të cilët dhan e than shumë për shqiptarinë, për kombin ton, atë dheun, gjuhën e kulturën ton shqiptare. Sigurisht se u edukuan në një frym tepër të bukur në shumë gjuhë, madje me një kulturë pra të dietarëve dhe sigurisht që të gjithë shqiptarët ndihen krenar me vëllezërit Frashi, me këta shkrimtar e dietar që i dhan e i than shumë shqipnisë. Por ne vijem, ne do të shohim se cila është figura e Naim Frashit, e këtij shkrimtari të madh. Naim Frashi u lind në Frashër. Mirë po si fëmijë, pra si i ri, i vdigjen të dy prindrit. Më pas, vëllai Abdyli i mori me vete dhe u shpërngulën në Janin. Atje ku Naimi e filloi shkollimin e mesëm në gjimnazin grek Zosimea së bashku me Samion. Por fillimisht Naimi mësimet e para i mori te hoxha i fshatit. Dhe këto mësime sigurisht që ja brymosen dijen rrugën e diturisë e të kulturës, të kërkimeve sistematike për formimin e personalitetit të tyre. Te hoxha i fshatit ata i mësuan tri gjuhë të lindjes: persishten, turqishten, arabishten. Dhe mësimi këtyre tri gjuhëve e bën Naimin që tjetë njësi i thellë i filozofisë lindore. Më pas, shpëngulja në Janin dhe regjistrimin në gjimnazin grek Zosimea për shkak të rrethanave të ndryshme, aty ai do ta mëson latinishten, greqishten e re, greqishten e vjetër dhe frëngjishten. Marrja njohurive nga tri gjuhët e perëndimit tashmë do ta kompleton personalitetin e Naimit në dy rrafshe, edhe si njësi i filozofisë lindore dhe njësi thell i filozofisë perëndimore. Dhe vetëm inkorporimi këtyre dy filozofive në personalitetin e tij e bën madhështor edhe Naimin edhe Samin, gjë që nuk ngjet me asnjë prej shkrimtarëve të tjerë të traditës sonë letrare shqiptare. Pra Naimi i njihte mirë traditat letrare evropiane, por edhe aty të lindjes, madje edhe të iluministëve, edhe të atyre bashkëkohës. Por poeti me mendikim në krimtarinë e tij mendohet që tjetë Gjelaludin Rumiu, një prej poetëve më të thellë të filozofisë së lindjes, pra të traditës muslimane lindore. Andaj, krimtaria letrare Naimit është tepër e pasur dhe shumë e larmishme, si në tematik, po ashtu edhe në tipologji, pra në tema dhe në tipologji, dhe thot në ndarje të fushave. Sigurisht që Naimi shkroi vepra në poezi, në prozë, ligjërimi lirik, por edhe ata epik. Andaj, ne vim, ne do të flasim edhe më shumë për krimtarinë e tij letrare. Sigurisht që vdiq në Stamboll, mirë po eshtrat e tij sot pushojnë pranë varreve të figurave të mëdha të kombit shqiptar. Pra veprat letrare të Naim Frashit. Naimi shkroi për tema historike, fetare, filozofike, sociale e dashurore, kurse disa nga veprat kryesore të tij janë Katërstinet, Lulet e Verës 1890, Bagti e Bujqësi 1886, Parajsa dhe Fjalë La Flutarake 1894, Historia e Skënderbeut 1898, Qerbelaja 1898, Histori e Shqipërisë 1899. Sigurisht që Naimi ka shkruar edhe vepra të tjera. Është shkrimtari i parë i cili ka shkruar veprën filozofike Ëndërrimet, një prej veprave do thotë më të mira në përsisht,
i botuar në vitin 1885. Ky vëllim, pra ka ndikim nga poezia klasike persiane, shquhet për ndjeshmëritë e lartë dhe originalitet të spikatur poetik, kryesisht mbi zotërinë motivi meditativo-filozofik. Vepra, Bagti e Bujqësi e vitit 1866, është poem lirike, baritore, e botuar në vitin 1866. Mbahet si kryevepra e naim frashit, ku ai thurr him natyrës, dashuris dhe krenaris për vendlindjen. Pastaj kemi veprën Lulet e Verës, një prej vëllimeve poetike të botuar në vitin 1890, ku naimi shfaqet i plot si poet. Te Lulet e Verës përfshihet poem erotik Bukuria, kur talenti i tij lirik shperthen në një rreth të gjerë ndjenjash tepër të holla dhe mendimesh tepër të thella. Poema Qerbelaja është një poem fetare, ku përshkruhet lufta mes dy personaliteteve të mëdha të lindjes, Aliut dhe Muavijut. Pastaj e kemi poemën Historia e Skënderbeut, pra një vepër epike, heroike, për figurën e Skënderbeut, pra ku trajtohet figura e Skënderbeut dhe tashme në diskursin letrar, artistik dhe tepër të thellë filozofik. Kjo vepër është botuar në vitin 1899. Pra është poem historike avdhëtare, e cila përbet nga 22 këngë dhe ka mbi 12.000 vargje të dashur nxerës. Pra është një prej veprave me voluminozë të këtij autori. Po ashtu Dashuria është një poem i dashurisë, i botuar në vitin 1895, është shkruar në gjuhën greke, pra në greqisht, përbet nga 8 këngë, ku naimi shpreh idetë dhe ndjenjat e tij për dashurinë në planin edhe filozofik, por të njëjtën kohë edhe në planin njerëzor. Pra, këto ishin pak a shumë disa nga veprat e naim frashit, për cilat ne sigurisht që do të flasim edhe në pjesët në vijim. Tash, e kemi figurën e naim frashit. Të dashur nxënës, unë këtu kam paraqitur disa elemente, pra disa fjalë kyçe, për të parë pra atë erudicionin e gjerë të këtij shkrimtari të madh shqiptar. I pari që krijoi poemën e parë filozofike, pra poemën Ëndërrimet, një poem thënë filozofike, e shkruar në persisht dhe botuar në vitin 1885. Pra, është kjo poema ku mbi zotëron diskursi meditativ dhe filozofik. Pra, naimi është i pari që frymën e filozofisë, sidomos e filozofisë së lashtë, e sjell do thotë në letërsinë shqiptare. Besimi fetar është një personalitet do thotë i besimit fetar islam, i pjesës do thotë bektashizmit, për dallim nga vllai i tij që duket do thotë në veprat e tij se i takon pjesët syni. Filozofia perëndimore dhe lindore. Të dashur nxënës, kur folëm për naimin në pjesën e parë, nëse keni dëgjuar me vëmendje, tham që naimi mësimet e para i mori te hoxha i fshatit, më vonë regjistrimin në gjimnazin grek Zosimeja dhe shkollimin në këto dy elemente e bën atë poetin e parë, shkrimtarin e parë në të cilin ndërthurën të dy filozofit, edhe filozofia lindjes, edhe filozofia përëndimit. Pra, kjo është filozofia ti, dhe prirjen filozofike, naimi ka të shkrirë edhe në motivet të tjera, pra edhe në motivin e dashurisë, edhe në motivin e adhejot, edhe në motivin e natyres, bukurisë dhe në motivet të tjera. Dhe sigurisht të dashur nxënës, që si pas tematikës, krijimtaria ti klasifikohet në tri elemente, pra në vepra patriotike, në vepra personale dhe filozofike. Naim Frashi është idealist, pra një prej shqiptarëve më të mëdhej, do thotë, i cili ka idealizuar në veprën e tij, sidomos në poemën e famshme Bagti e Bujqësi, ku e rikthen dashurinë për vendin, krenarinë e madhe për shqiptarët dhe ku të gjithë shqiptarët, pra nëpërmjet kësaj poeme, pra e shohin një pjesë të qenjes së tyre shpirtërore. Është kjo poema që e bën naimin të famshëm, por që gjithë shqiptarët i thurin lavde dhe në përmjet soj poeme, naimi është quajtur bilbili poezis Shqipe, pra poeti kombit, madje poeti mëj madh i shqiptarizmit në aspektin e, dhe thot, lirik, në aspektin e idealizmit, pra, sepse kjo vepër, dhe thot, është një vepër e tipit ideal, pra sepse po ta lexojmë veprën Bagti e Bujqësi, ne shohim aty një Shqipni ideale, por Shqipnia reale duket ndryshe, por shikoni të dashur nxënës, se si poeti, pra edhe gjën, pra më të vështirë mund ta bëj më të dashur nëpërmjet vargut të tij. Dhe është ky shkrimtar që Shqipnin u rikthen në zemër shqiptarëve
që në kohën e ti dukej disi e humbër, disi e tretur dhe disi e zvetnume, dhe është ky naimi që e rikthen kujtesën shqiptare në përmjet veprës e ti, në përmjet diskursit të ti, do thot, personal. Të doshëm, zënës, shikoni këtu sa bukur naimi si një romantik. Është shkrimtari par I himnizimit, I cili do thot, e himnizon atë dhejun e ti. Si realizot kjo himnizim? Pra, e para, të doshëm, zënës, naimi është element, është shkrimtar I letërsisë e romantizmit shqiptar. Huazën elementin nga folklori shqiptar, nga tradita jun shqiptare. Ka një karakter sëditës, pra, mahnitin prej bukurisë, është altruist. Egzaltimi se kaluarës, pra, ky egzaltohet me të kaluarën shqiptare, me heroizmin, me trimrin, me atë dhe dashurin, dhe kulti natyres, e tjerë. Sigurisht që e krason vetën me drurët e tharë nga koha. Vuajtja që I shkakton kujtimi për ditët djalëris, pra për vendindjen, për Shqipnin, e djek zjarri, dashuria e dikurshme. Vuajtja në një mënyrë të bukur, pra poetike, dhe në fund, poet I vetmuar. Kur jemi te pjesa e meditacionit, ose motivi filozofik, meditativ, bot kujtimi. Pra, si mendimtar, fe plus shkencë. Te naimi, zotron edhe elementi shkencor, edhe elementi fetar. Shikoni në anën e parë atje, Zoti, që ka shumë rëndësi te naimi, naimi është I pari dhe I cili ka përkthy një pjesë të diskursit koranor, pra disa vargje nga Korani, që I ka përkthy dhe thot në Shqip, është një prej shkrimtarë dhe që e beson edhe në elementin shkencor, pra panteizm doktrin, që identifikon Zotin me botën. Por, naimi të dashur nxënës, ka një bot kuptim shumë interesant sa I përket Zotit. Shikoni atje, mendimtar është I mbrojtur nga literatura fetare. Pra, botkëtimi ti si mendimtar është mbrojtur nga literatura fetare. I përkiste besimit bektashian, e theksuam. Por, janë të rëndësishme dy elementet të dashur në zërës, të saj përket besimit e naimi. Teizmi dhe deizmi. Qëfar janë këtu? Teizmi është besimi të një zoti vetëm dhe I gjallë. Kjo është monoteizmi islam të dashur në zërës. Teizmi, besimi të një zot I vetëm dhe I gjallë, I cili pra nuk vdes kur, është I gjallë që lidhë, të gjallë të ti lidhë dhe thot me pakosin. Pra, koha e kaluar, e tash me dharme, është I gjallë gjithmonë dhe është një. Dhe deizmi beson në egzistencen e zotit. Pra, kjo është botkutimi naimit që ne dhe thot me vonë e gjejmë edhe si monoteizm të pastër. Pra, dhe thot, deizmi beson egzistencen e zotit, që naimi do të ka qenë një fetar shumë I madhë, dhe teizmi, besimi të një zot, I vetëm dhe I gjallë. Pra, nuk, si pas botkutit naimian, nuk qenë ka vetëm besimi në egzistencën e zotit element qenëzorë, por, për te isoj, besimi të një zot dhe të një I gjallë. Sepse në besimet e tjera, po konceptin e teizmit edhe të deizmit e kena shumë të deformuar, kurse të naimi duket shumë I kristalizuar në përmjet tyre dy operacioneve dhe të teorike, teizmit edhe deizmit. Provoni dijen tuaj, të dashur nxënës, ju du ta lexoni poemen Bakti e Bujqësi dhe të shihni dallimin mes poemes së Deradës Këngëtim Lësas dhe poemes Bakti e Bujqësi. Pra të shihni relacionet e ndërtimit të këtyre dy veprave, pra brendin, frymen romantike, epike, ose dhe do thot atë, do thot të idealizmit, pro të ndrimit, se sigurisht që Deradën edhe Naimin I bashkon shumë elementi, do thot I ndërrimtarit, pro të dy shkrimtarët, pro ndërrojnë e veprat e tyre. Dhe ju duhet të shihni, pro ti krahasoni, me që orën e kaluar keni pas poemën e Deradës Këngëtim Lësas, tash duhet ta lexoni Bakti e Bujqësi dhe të analizoni diskursin e brendshëm të këtyre dy poemave famëmadhe të letërsisë shqiptare. Të dashur nxënës, për jetën dhe veprën e Naimit, kaç kishim për ditën e sotme. Sigurisht që në orën e radhës ne do të flasim veçanërisht edhe për ndonjë nga veprat e tij, deri në orën tjetër, ditën e mirë dhe mirëmbetshje.